Mirëmbrëma të dashur miq, mirëserdhët në dy biznes. Unë jam Aurora Sulçe. Prej 5 ditësh tashmë, vendi është përfshirë nga përmbytjet të përqendruara kryesisht në zonën e Nënshkodrës dhe Lezhës. Obot, Oblik, Dajç janë fshatrat që nuk kanë shpëtuar edhe këtë vit nga përmbytjet. Me dhjetëra familje janë të izoluara teksa dëme kanë rrugë, ura dhe toka bujësore. A rrezikojnë që këto përmbytje të jenë krize e radhës për ekonominë dhe buxhetin? Ndjekni material dhe rikthehemi në studio për t'ju prezantuar të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Më 8 janar në të gjithë vendin nisën rreshjet me intensitet të lartë që u shoqëruan me përmbytje në një pjesë të territorit. Edhe këtë vit, zona më problematike rezulton ajo në Nënshkodrës dhe veçanërisht njësia administrative ana e malit, që përfshin fshatrat Obot, Oblik, Muriqan dhe Goric. Përmbytjet në këto fshatra kanë ndodhur për shkak të daljes nga shtrati të lumit Buna. I përmbytur është edhe fshati Dajç, i cili ndodhet në anën tjetër të lumit. Hyrja në këto zona bëhet vetëm me mjetet e ushtrisë, të cilat mundësojnë edhe furnizimin me ushqime dhe ujë të pishëm për banorët. Situatë problematike ka edhe në zonën e Lezhës, ku janë evakuuar 40 familje. Të izoluara nga uji janë fshatrat Blinisht dhe Zadrim. Më shqetësuese gjendja është në Torovic, ku banesat ndodhen të rrethuara nga ujë dhe 7 familje janë evakuuar. Përmbytjet kanë shkaktuar shembje të urave në disa zona dhe rrëshqitje të dherave, kryesisht në Borsh, në Ungrejt të Lezhës dhe në aksin që lidh Kuksin me Krumën. Aktualisht edhe pse rreshjet kanë pushuar, uji ende nuk është tërhequr nga tokat bujqësore dhe nga rrugët hyrëse. Ulja e temperaturave i vendos banorët përballë një rreziku të ri në kushtet kur ndodhen të rrethuar nga uji. Për të diskutuar mbi situatën sot në teren dhe mënyrën se si po menaxhohet situata me përmbytjet, unë kam në studio zotin Akiçako, drejtori i Agjencisë Kombëtare për Mbrojtjen Civile, zonjën Zana Guxholli, eksperte për ekonominë së vendës rektore në Universitetin Marin Barleti, dhe zotin Agron Haxhimali, drejtori ekzekutiv i Shoqatës së Bashkive. Mbrëma, mirëserdhat. Përpara se të nisim bisedën së bashku, le të dëgjojmë se çfarë ka thënë kryeministri Rama lidhur me rreshtjet e ditëve të fundit, ku ka bërë edhe një krahasim me përmbytjet e vitit 2010. Pasia e rreshjeve sipas llogarive të fundit që unë mora nga mbrëm është dyfishi i 2010. Në bashkëpunim me meteorologën ton Tanja Porja, kemi përpunuar të dhënat e dy përmbytjeve, asaj të vitit 2010 dhe përmbytjeve të ditëve të fundit. Siç duket edhe nga tabela, në vitin 2010 qarku më i dëmtuar ka qenë ai Shkodrës, me mbi 12.000 hektar tokë të përmbytur, me 27.000 banesa me ujë brenda dhe me mbi 5.000 persona të evakuar. Prurjet maksimale në atë periudhë kanë qenë 2.500 metër kubuj në sekond. Në përmbytjet e ditëve të fundit, qarku më i dëmtuar është sërish Shkodra, me mbi 9.000 hektar tokë të përmbytur dhe me 49 banesa të rrethuara nga uji. Prurjet maksimale vlerësohen në mbi 3.000 metër kubuj në sekond. Po çfarë ka ndikuar në këtë panoramë më pak negative? Duke përjashtuar menaxhimin që ne do ta diskutojmë gjatë emisionit, një faktor i rëndësishëm që ka ndikuar është edhe thatësira e gjatë gjatë muajve shkurt deri në nëntor të 2020-s, që i ka lënë në nivele shumë të ulta të 3 digat në kaskadën e lumit Drin, dhe sidomos Fierzën, që ka edhe liqenin më të madh. Kjo ka shërbyer si mbrojtje për të shmangur një përmbytje të një shkalle të rëndë. Zoti Çako, si është situata sot në terren? Përshëndetje atëherë edhe një herë, ju faleminderit për ftesën. Sikur e thatë edhe ju, por bazuar në informacionet e her pas hershme operative, por informacionet e statistikave të dhëna ditë pas dite nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile dhe nga të gjitha strukturat e tjera të angazhuara në sistemin e mbrojtjes civile. Prej 5 ditësh tashmë jemi duke menaxhuar një nga fazat më të rëndësishme të fatkeqësive natyrore që ka përfshirë vendin tonë, sikurse janë përmbytjet në saj të rreshjeve të konsiderueshme që kanë rënë kryesisht në zonën e qarkut të Shkodrës, të Lezhës, të Durrësit, të Tiranës, të Vlorës, të Fierit, por edhe duke përfshirë që të gjithë vendin tonë. Aktualisht jemi në një situatë shumë optimale, jemi në një situatë e cila është jo vetëm optimiste, por edhe jemi duke filluar për të menaxhuar fazën e rehabilitimit ose fazën përfundimtare të emergjencave ose të fatkeqësive natyrore, sikurse e përmendëm. Ndonëse mbetet akoma kohë për të tërhequr sipërfaqja e ujit që ka përfshirë zonat që ju përmendët, Obotin, Oblikën, Muriqanin apo dhe një pjesë të Dajçit, ku duhet theksuar se deri në këto momente nga informacionet e fundit janë rreth 6875 hektar të
me prezencë ujë. Pra është tërhequr, le të themi, nga 9200 që ishin shifrat e mëparshme? Është tërhequr pothuajse në pjesën më të madhe e ujë, mbetet prezant akoma në zonën e Oblikës, e cila natyrisht edhe më parë është goditur ose është përfshirë nga përmbytjet, pasi edhe pozicioni i saj është në nivelin e lumit dhe është totalisht në ndikimin e daljes së shtratit të lumit të Vjosa, i cili ka vite që këtë fshat e përfshin. Duhet të theksoj një fakt, i cili është jo pak i rëndësishëm, pasi fshati Oblik para viteve 90 për shkak të kësaj specifike është dashur të zhvendoset në një zonë kodrinore në afërsi, por me kalimin e kohës, gjatë kohës së tranzicionit, për interesat e tyre ekonomike kuptohet fermerët janë rikthyer përsëri në këtë zonë ku kanë pasur ekonominë e vet, kanë pasur tokat e veta, duke dashur të shfrytëzojnë dhe kuptohet që aty kanë bërë dhe investime dhe kanë ngritur edhe banesat, por edhe kanë filluar të jetojnë përsëri. Faj shtetit gjithsesi, gjërsa nuk lejon që edhe individit të investojnë në toka të cilat nuk duhet ta bëjë këtë gjë. Tashmë jemi në një periudhë gati 30 vjeçare nga momenti i shndrimit të sistemeve. Prej disa kohësh është marrë në konsiderat ky fakt, janë bërë projekte për të rehabilituar që të gjithë zonën, sigurisht që ndryshimi është i konsiderueshëm, ashtu sikurse e thatë edhe ju që jo vetëm tendenca, por edhe sasia e rreshjeve gjatë këtyre ditëve ka qenë e konsiderueshëm që kapte se jo shifrën e 3500 deri në 4000. Po jo dy fishi i vitit 2010, ashtu siç tha kryeministri. 500 metra kubësh për të qeshur. Nuk jam duke bërë krahasimin, por thash që ka pasur rreshje të konsiderueshme. Okej, okay, zonja Guxholli, okej, okay, për të pa dashur të bëj interpretimin, unë si drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, e cila merret me misionin kryesor ka zvogëlimin e riskut nga fatkeqësitë natyrore dhe ngritjen e sistemit të mbrojtjes civile, më duhet të them që ndryshe nga asnjëherë tjetër në këtë fatkeqësi natyrore që ka përfshirë ekonominë shqiptare, së pari herë duhet të deklaruar që nuk është sënuar asnjë jetë e qytetarëve shqiptar. Nuk është sënuar apo nuk është dëmtuar asnjë banes, pavarësisht nga nevoja për evakuim e një pjese të tyre, ashtu sikurse më duhet të them që ka funksionuar sistemi apo zinxhiri i mekanizmit të mbrojtjes civile bazuar në reformën, por edhe në ligjin 45 për mbrojtjen civile të vitit 2019, i cili është konform gjithë standardeve dhe direktiveve të Bashkimit Evropian për përmbytje. Zonja Guxholli, ju ka qenë në qeveri në vitin 2010 kur ka pasur përmbytje. Sot këtë situatë shikni si e jashtme. Si është bërë menaxhimi i situatës? Po, unë do t'i referohem shifrave që ju dhatë dhe qëndrimit të kryeministrit. Po, vërtet, ka një diferencë të vogël që nuk është as fal nesh, as fal kësaj qeverisjeje. Këto janë punët e natyrës, punët e Perëndisë, si thot populli. Por qeverisjet janë ato të cilat duhet të marrin përsipër dhe të përgatisin terenin që këto fatkeqësi që vijnë nga natyra, që nuk i kemi në dorë ne dhe nuk i komandojmë dot ne, të mund t'i përballen. Dhe siç e tha dhe Zotnia, ngrihen struktura dhe ka agjenci të cilat përpiqen të minimizojnë rrisjet, ndërsa ndërkohë qeveria duhet të ketë strategji dhe plane afat gjata dhe afat shkurtra për të filluar për të marrë masat në mënyrë që efekti këtyre fatkeqësive të natyrës të minimizohet dhe mundësisht të zhduket. Kjo qeverisje për fat të keq, duke qenë se jemi dhe në fazë zgjedhjesh, edhe masat që merr dhe reagimet që bën në të gjitha fatkeqësit apo çfarë ndodh sot në Shqipëri janë përqasje pa vizion, janë përqasje afat shkurtra dhe shtohet më keq se për 3 muaj ne kemi zgjedhjet. Dhe është vërtet qesharake, nuk e besoj se e dëgjon njëri kryeministrin kur thotë që në 2010-ën, si thuash në kohën e qepës, në 2010-ën rreshjet ishin dy fishi. Do me thënë matematika 3 mishin nga 2500 që i bëka dy fishin, ja e dëgjuam dhe këtë.
e mësuam dhe këtë. Dhe që pra prurit, ndërsa toka e nën ujë, pra toka e përmbytur ishte 12.000 ton fal punës ton të keqe dhe fal punës të mirë tash vetëm Shkodra e ka 9.000, apo ti mbledhësh të gjitha mbas edhe një lloj dali. Nuk është ky thelbi dhe nuk është kështu si duhet bërë përqasje. Kjo qeverisje po mbyll vitin e 8 në qeverisje dhe po t'i kthehemi premtimeve të vitit 2013 në lidhje me efektet e përmbytjeve dhe me efektet e tokave nën ujë, tokat në rrezik, ambientet në rrezik, kryeministri dhe qeverisja e tij premtuan shumë. Dhe mbas 8 vjetësh kush situata një lloj si në vitin 2010. Domethënë mbas 11 vjetësh ne jemi në të njëjtën gjendje. Po, për faktin që fajin e ka qeverisja e kaluar. Pak hektar nuk të përmbytur, nuk ka, më pak familje të evakuara. Falpunës mirë qeverisë kjo? Falpunë, kjo është fati. Ashtu erdhi lumi, ikën familjet e panë u ngritën ose çfarë masash kanë marrë ata vetë që meqense janë të mësuar me përmbytje. Çfarë ka bërë qeveria? I shpëtoi këta nga përmbytja, i zhvendosëm tha zotnia banorët e atij fshati dhe ata erdhën prapë. Ku është puna e qeverisë? Puna e qeverisë është t'ju rregulloj kushtet dhe të shpenzoj që ata atje ku shkojnë t'i kenë të gjitha lehtësira që të mund të jetojnë. Fakti që ata zbresin, domethënë që vetëm i kanë hequr dhe mirë ata që kosto kanë paguar. Prandaj nga e keqja thonë më mirë po marrin parasysh rrezikun e përmbytjeve dhe porim këtu dhe po përpiqemi të ham bukë, se ata jetojnë për bukën e gojës, një popullsi 40.4% në varfëri e ka çështje bukë goje. Ka ndikuar menaxhimi? Sigurisht që unë nuk do të marr përsipër të debatoj politikisht për çështjen. Unë jam në rolin e teknikut në këto momente dhe më duhet të flas jo vetëm me shifra, por të flas dhe me fakte që kanë të bëjnë me çështje të realizuara prej vitit 2019. Është implementuar dhe ka filluar një reformë shumë e rëndësishme që ka të bëj pikërisht me çështjen e reduktimit apo zvoglimit të riskut nga fatkeqësitë natyrore, pasi dihet që Shqipëria është një vend i ekspozuar, ndër vendet më të ekspozuara në Evropë nga fatkeqësitë natyrore, ku prevalon pikërisht fatkeqësia e përmbytjeve. Edhe për shkaqe të cilat kanë të bëjnë lidhur me pozicionin apo dhe me ujë aktuale, pastaj për të kaluar te reforma. Çështja është që kjo situatë është menaxhuar në mënyrën më të mirë të mundshme dhe unë këtë desha të thoja, por dhe po e them, sepse kanë funksionuar që të gjitha strukturat kanë marrë detyrimet e veta dhe kanë qenë në krye të detyrës që të gjitha strukturat. Strukturat që përbëjnë mekanizmin e mbrojtjes civile në Shqipëri sot, ndryshe nga kohë më parë ku ishte një legjislacion i pjesëshëm i cili merrej vetëm me një element që kishte të bënte me emergjencën civile, e cila është një fazë gjatë ndodhjes. Mua më duhet të them që pastrimi i mijëra hektar, mijëra kilometrave kanal, qofshin këta të nivelit parë, kolektor, apo kanalet të tjera, kulluse, pastrimi i një pjese të konsiderueshme, ngritja e arginaturave, që janë realizuar faktikisht, janë projekte të realizuara nga të gjitha institucionet e shtetit shqiptar sot, kanë ndikuar ndjeshëm në këtë punë. Mund të them që të gjithë hidrovorët kanë funksionuar në mënyrë më të mirë të mundshme. Nuk ka pasur në asnjë rast incident lidhur me mos funksionimin e hidrovorëve. Në qoftë se do të duhet të kthehemi historisë, më duhet të them që gjatë vitit 2010 gjysma e hidrovorëve nuk funksiononin. Ose nuk funksiononin për shkak të bllokimeve, ose nuk funksiononin mekanikisht. Ky është një fakt i dokumentuar tashmë. Po pse u përmbytën atëherë? Unë drejtoj një institucion i cili trashëgon ish drejtorinë e përgjithshme të emergjencave civile. Dhe dokumentacioni që unë kam studiuar flet më së miri për një inaktivitet ose për një mos funksionim të gjitha strukturave, për mungesë koordinimi total. Zoti Çako, po është merita ime sigurisht, është merita e qeverisë shqiptare, e cila ka arritur të organizojë dhe të vendosë prioritetin e direktivës së Bashkimit Evropian për përmbytjet në qendër të vëmendjes. Zoti Agjim, kisha një pyetje sot, këtu. Sot që po flasim. Zoti Çako, ka një pyetje zonja Guxholli që ta bëjmë pak edhe interaktive. Jam shumë dakord dhe jam e bindur që jeni përkushtuar dhe vërtet po e marr të mirëqen faktin që ristrukturimi që keni bërë, që i thoni reform të këtij funksioni, me siguri është bërë në bazë të eksperiencave më të mira dhe ligjet më të mira evropiane.
Shqipiane. Pikërisht. Por këtu pyetja ime është që a mjafton, a janë prap po të njëjtët hektarë në ujë të përmbytur, a janë po prap, a është po prap i njëjti fenomen këtu? Kjo është çështje më e madhe, është politike dhe mirë e thatë juve, nuk ju takon juve, kjo është përqasja politike dhe strategjike që ka bërë kjo qeveri. Dhe mua më kujtoi gallatin që bënte kryeministri juaj atëre kryetari i opozitës në 2010 me atë qenin që i kishte humbur atij zotnisë që i thoshte si jap votën. Po sot çfarë do t'i thonë të njëjtët fshatar në ujë, të njëjtët qytetar në ujë të përmbytur që kanë humbur gjën e gjallë, që s'kan ujë të pishëm, që s'ushqejnë dot baktin dhe nuk ka shqyqyr mbytje dhe nuk ka humbje njerëzish. Dhe kjo prap të gjithë e dinë që nuk është falë qeverisë, se nuk vajti qeveria t'i shpëtonte, po i shpëtoi fati dhe se si morën ata masat. Kjo si shpjegohet? Është e njëjta situatë mbas 11 vjetësh. Mbas 11 vjetësh ke të njëjtën situatë. Po, keni pastruar ca kanale, po nuk është mjaft. Është si puna që uj i përmbytur, ju keni mjetë e kova keni, dhe me kova ju keni punu 24 orë në ditë, po marrë një shëmbull të figurshëm. Po a mjaftojnë kovat për të hequr këtë uj, atje duhet investim, atje duhen makineritë okay. Mdhaja, atje duhen zotin vepra Haxhimali, që të mund për të përvalur situatën. Këtu doja të thoja, nuk dyshoj fare. Si është për menaxhimi? Vetëm shkurtimisht, zoti Çakose. Nëse mundem shkurtimisht. Në respekt të plot të zonjës Guxholli, unë dua të sqaroj vetëm një element që është shumë i rëndësishëm. Ndryshe nga kohë më parë, nuk bëj krahasimin me data apo me kohë. Po të them që sot në Nënshkodra ka pasur fatin të ketë prezencë, fatin e keq të ketë atë prezencë ujë, sa që ka pas dhe fatin e mirë të mos ketë të mbivendosur një mungesë totale të menaxhimit të kaskadave të drinit. Ne, unë jam antar po sekretariatit të teknik të menaxhimit të ishte të komisionit të edhe la kaskada vendosur ujë tani nga përmbytja shmeritë qeverisë. Ju e dini shumë mirë që menaxhimi perfekt i kaskadave të drinit ka mundësuar jo vetëm shpëtimin e mira hektarëve të pushtuara me përmbytje uji, por edhe pse jo edhe evakuimin e mira qytetarëve apo edhe të ekonomisë së tyre. Nga muaj shkurt deri në nëntor të 2020-s. Kjo është çështja e funksionimit të mekanizmit të mbrojtjes civile. Unë këtë detyrë kam dhe këtë përgjegjësi e mbaj. Zoti Haxhimali. Mund të them që prezent aty kanë qenë që të gjitha strukturat e shtetit, nuk ka pas dikaster apo strukturë që ka qenë prezente, po gjithë qeveria shkonte atje ku bëi përmbytja ngrihe. Okej, Zoti Haxhimali. Si është bërë menaxhimi? Atëherë sipas meje nuk mundet të flas për një farë menaxhimi institucional dhe të strukturuar. Sistemi në total i menaxhimit të fatkeqësive natyrore në Shqipëri ka qenë katastrofik, ka qenë i varfër, ka qenë i vobekët, i pafuqishëm, pa mbështetje financiare, pa burime njerëzore, pa institucione të specializuara, pa struktura organizative të mira në nivel bashkie, në nivel prefekture, qoftë dhe drejtoria e zotit Çako që është krijuar, tashi që mund të diskutojmë më vonë për këtë, nuk kanë funksionuar siç duhet. Unë verej një mungesë koordinimi, një mungesë mos funksionimi për shumë arsye. Nëse do të kishin funksionuar mirë gjithë këto, ne sot nuk do të kishim pas të tilla përmbytje. Në qoftë se vërtet do të kishin ku ka çaluar? Atëherë ku ka çaluar? Ka çaluar pikë së pari sepse ne akoma nuk kemi kuptuar mirë që jemi zonë me imunitetin më të ulët të mundshëm në rajon për rreziqet natyrore. Ne nuk e kemi bërë agjendë publike këtë situatë. Asnjë nga qeveritë gjatë këtyre 30 vite nuk është fokusuar mirë të kuptojmë qartë që sasia e rreshjeve, niveli i kanaleve parsore, dysore dhe të tjera, shtratet e lumeve, infrastruktura nën toksore dhe mbitoksore, infrastruktura e gjelbër në zona rurale, janë jashtëzakonisht jashtë vëmendjes, askush nuk kujdeset për to, prandaj kemi gjitha këto okay. për mbytje. Ndaj duhet të them edhe një herë që sa do qoftë që mund të bëjmë retorikë politike, kemi të njëjtët qytetarë që kanë vuajtur edhe në 2010-ën, kanë vuajtur në 2017-ën, kanë vuajtur edhe në 2021-ën. Sigurisht, unë pajtohem shumë mirë me zotin Çako që ne kemi një tipologji si shqiptar. Në momentin që ndodh ngjarja, ne shkojmë gjithë me çadra, me kapota atje. Pyetja unë që shtroj është kjo, edhe për dje, edhe për sot. Ore, ne shkojmë të gjithë, për çfarë çojmë?
vetëm për solidaritet njerëzor, ato qytetarë kanë nevojë për mbështetje. Por edhe kjo quhet e dështuar, se na kanë thonë qytetarët në sy, vini për të dukur, vini para kamerave, por në qoftë se shteti, pushtetit, gjithë institucionet, donatorët, organizatat, fillon nga Unipari, do të kishin punuar mirë gjatë tyre 30 viteve, ne s'do ishim përmbytur. Krahasimi që në 2010-ën ishim 1 metër i gjysë ujë, edhe sot kemi 1 metër 35 cm, 15 centimetra më pak, nuk thot asgjë, sepse qytetari thot i përmbytur isha, i përmbytur ja, i përmbytur qartë. Jam. Të dashur miq, ndaj po zoti Çako para se të kalojmë publicitet. Më lejo të bëj një koment vogël fare. Së pari, interpretim politik mund të bësh gjithë ditën dhe kjo është e drejta jote. Ke marrë përsipër të drejtosh një shoqat, por nuk të kam parë as ke përmbytja dhe as kund. Do të ishte udhës që të ishim takuar bashkë. Të lutem, kam 5 ditë atje dhe do ishte udhës që ti më kisha ardhur të paktën më jep të dorën mua të më thoshje që me se mund të ndihmoj. Shikoj, nuk para, kam lidhje me kamera. E dyta, shikoj, fatkeqësitë natyrore përfshin gjithë globin. Po patjetër. Kuadrisë ndaj është një dokument bazë i organizatës së Kombeve të Bashkuara, e cila e vendos, të lutem, e vendos përmbytjen ndër fatkeqësitë natyrore me rrezikshmëri, por dhe me pasoja të natyrshme, edhe për vende, edhe për superfuqi. Jo më vetëm për Shqipërinë. Askush nuk të tha, askush nuk të tha se qeveria ka marrë përsipër të me shkop magjik të eliminoj përmbytjet. Zotri, të thash gjërat i ke të kontrollueshme. E gjithë struktura, i gjithë shteti shqiptar ka qenë dhe vazhdo të jetë në kam, nuk është e vërtetë që kanë shkuar për të dukur. Mund të them edhe sot kësaj dite, unë kam qenë dje, gjatë gjithë ditës kam qenë edhe në botë brënda. Edhe ti e di shumë mirë se ku është Oboti. Po e di, nëse e di. A keni lutem mos fidoj gjej një qytetar i cili ka kërkuar ndihmë dhe nuk i ka vajtur shteti. O drejtor, agjencia jote këtu lutem vetëm një pyetje për zotin Çako. Se jam në fund përpara se të kalojmë publicitet. Vetëm një pyetje. O nuk po adresoj asnjë shqetësim personal në adresën tënde dhe mos e merr personale. Jo, jo, nuk e kam adresën time. Mos më keq kupton, nuk e kam adresën time. Po vash drejtoj një institucion, nuk jam personalisht. Po qarta institucioni jot që tashmë është institucion gjigant jo i vogël me 100 punojës, do marrësh dhe ja 40, do bosh ja 140. Po nuk është punë ushtarësh këmë, nuk është numri, ke gabim rëpur. Të lutem, lexoje ligjin, lexoje reformën, lexoje gjërat si që janë. Po është ashtu si thuti, nuk është ushtri. Pyetja që unë gre për sistemin, më jo për ty dhe për punën tënde. Sistemi pra pikërisht për sistemin të bëra fjalë, dhe ti si qytetar nuk mund të, edhe ti si qytetar, edhe unë si qytetar, nuk mund të presësh gjithçka nga shteti. Jo, nuk mund të presësh brenda xhamit kur të vi ujë ke xhamit. Kjo është një përgjegjësi e gjithë shoqërisë, mos zotëri. Jam dakord me ty. Ke të drejtë, është kështu si thoni ju, po s'kemi ardhur kjo pikë. Pyetja unë kur them për sistemin. Agjencia jote që sot kam qenë pjesë e ligjit dhe kemi mbështet shumë të ketë një agjenci që ta mbledhim mendjen një herë mirë me bëu analiza ato, po vetëm që keni rol koordinues. Pyetja është për qytetarët, thonë, ore kjo agjencia shumë e madhe, a ka trupa të specializuar, të veshur me uniform, të pajisura me mjete për të na çuar neve, për të na ndihmuar? Nuk e ke. Atëherë do mbledhësh sa nga vullnetarët, sa nga Ministria e Brendshme, sa nga Ministria e Rendit. Pra, ndaj them që sistemi duhet të organizohet të mirë, ti duhet të kesh potencial me burime njerëzore, financiare për t'u gjendur kësaj situate. Pra, mbetemi pikërisht tek zoti Haxhimali. Mbetemi pikërisht tek çështjet financiare. Menjëherë pas publicitetit do të rikthehemi për të folur për mundësitë financiare për të përballuar emergjencat, por edhe për zonat më të rrezikuara nga fatkeqësitë natyrore. Rikthehemi të dashur miq në pjesën e dytë, dy biznes për të përqendruar tek fonde dhe sa prioriteti ka dhënë qeveria emergjencave civile dhe përballimit të tyre. Jemi në studio me Aki Çakon, zonjën Zana Guxholli dhe zotin Agron Haxhimali. Zotë Çako, emergjencat civile vitin e kaluar u ristrukturuan nga një drejtori e përgjithshme në varësitë e Ministrisë së Mbrojtjes në një agjenci kombëtare të pavarur. Grafikisht kemi të dhënat e buxhetit të emergjencave civile të dhëna në vite ku konstatohet rritje. Për vitin 2020 dhe 2021, buxheti i agjencisë kombëtare të mbrojtjes civile është 1.1 miliard lek nga 643 milion lek në vitin 2019. A i keni sot, zoti Çako, me këtë buxhet kapacitetet për të menaxhuar çdo lloj emergjence? Besoj është edhe pyetje indirekte edhe që e ngriti zoti Haxhimali në pjesën e fundit përpara publicitetit. Unë mund të shpjegoj që buxheti është 1.7, por kjo është buxheti i agjencisë, nuk presupozon
Të... Kemi referuar dënave të Ministrisë Financave, në fakt. Sigurisht. Të buxhetit të shtetit. Un mund të them që buxheti i agjencisë nuk është ai që mbulon apo merr përsipër të mbulojë çdo lloj fatkeqësie të pritshme. Por gjithsesi, ligji 45 për mbrojtjen civile përcakton qartë të gjitha njësitë e pushtetit vendor, që të gjitha institucionet janë të detyruara të parashikojnë në buxhetin e vet jo më pak se 4% pikërisht për çështjen e zvoglimit të riskut dhe të ngritjes së sistemit të mbrojtjes civile. Ky është një element shumë i rëndësishëm, i cili i detyron këto njësi të pushtetit vendor, por edhe institucionet, që gjatë gjithë periudhës me këtë buxhet të investojnë drejt për së drejti në të gjithë vlerësimin e riskut nga fatkeqësitë të cilat do të duhet ta bëjnë. E kanë bërë sot? Ligji ka parashikuar qartë, sepse ligji nuk mund të akumulojë një buxhet apo dhe një institucion nuk mund të akumulojë buxhetin e të gjithë fatkeqësive që mund të ndodhin të pritshme. E kanë bërë sot bashkitë këtë gjë? A kanë planifikuar një fond? Sigurisht që e kanë bërë. Në dy vitet e fundit së paku, fatkeqësitë natyrore kanë treguar që janë një investim apo një kosto e lartë e buxhetit të shtetit shqiptar. E në këto kushte ka një parim brenda këtij ligji, që është parimi subsidiaritetit, që do të thotë menaxhimi i fatkeqësive natyrore apo investimi për zvoglimin e riskut bëhet së pari nga njësitë e pushtetit vendor. Dhe përtej kapaciteteve financiare të planifikuara në buxhetet e tyre, atëherë hyn në lojë Komiteti i Mbrojtjes Civile si strukturë e parashikuar në ligj, i cili adreson ke Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile në buxhetin e tij investimin për çështje të caktuara apo për fatkeqësi natyrore të caktuara. Zoti Haxhimali, kanë bashkitë të planifikuara këtë fonde? A është i mjaftueshëm? Mund le të themi ta përballojnë ato goditjen e parë të një fatkeqësie natyrore? Atëherë drejtori e shpjegoi qartë, unë duhet shtoj edhe diçka në fakt mbase nuk doli siç duhet, që buxheti që ka drejtoria është buxhet administrativ dhe nuk është për investime në për bashki. E kemi edhe mënyrën se si ndahet grafikisht në fakt buxheti. Por nuk ka buxhet për të investuar në rrugë në këto argjinatura ajo agjenci. Këto para e shpjegoj janë për bashkitë, aty fillon puna. Qeveria qendrore ka dhënë një buxhet për bashkitë, po flas tash për të 61 bashkitë, 1% e GDP-s, që është 18.2 miliardë lekë, që sigurisht vit pas vit ka ardhur në rritje dhe kjo duhet ta themi, por është buxheti më i ulët që merr pushteti vendor në rajon. Ka pas një rast i gjë për të përmendur këtë vit që për emergjenca civile ka shtuar dhe 500 milion lekë. Tashti, a është ky i mjaftueshëm? Unë do ju jap juve dy shifra. Gjatë këtij harku të kohor për 10 viteve, shpenzimet që ka bërë qeveria, pra shteti, nuk ka rëndësi bashkia apo qeveria, janë të ardhurat kombëtare, në rastin më të keq i kanë kushtuar vendit të ardhurave tona 500 milion lekë për dëm shpërblime. Në mesatare, si pas vitit, kanë shku dhe 200 dhe 300 milion lekë. Të korrigjoj, zotja Agron, të lutem, për kombesime, jo dëm shpërblime. Pasi koncepti dëm shpërblimit ka të bëj me përgjegjësin e shkaktimit të dëmit. Këtë të drejtë, e pranoj të rriqen, po me kompensime, dhe unë, po e kam ligjin në këtu, ke shumë të drejtë. Pjesh për shprejnë. Po këtë drejtë. A më thoni ju mu sot, nëse këto bashki kanë potencialin duke fillu nga Vlora Fieri të pastrojnë Vjosën dhe në deltën e detit, kur nuk e kanë. A ka Shkodra këtë punë për këtë mundësi? Jo, nuk e ka. Sigurisht, por edhe ligji e thotë, për sa ko bashkit, shuma që do të kompensojnë këto bashkia Shkodër, po themi tash i Lezhës, ka lot 8% e buxhetit të saj, atë do futet në lojë agjencia dhe qeveria për ta mbush këtë. Për ta përmbledhur, bashkit nuk janë në gjendje për të përballuar forca madhore, ndërhyrje madhore, për të bërë sistemin funksional, si pas me një. Zoti Agron, më lejo të lutem. Mund të flas një çikë edhe unë? Një sqarim të vogël. Ajo që thash, për lidhur me parashikimin apo dhe planifikimin e buxhetit të bashkive, ka të bëj me vlerësimin e riskut të çdo bashkie. Por nuk ka të bëj me rrisjet
kapitale apo rrisjet e mëdha që vetë qeveria i planifikon në institucionet qendrore, në ministritë veta. Dhe di shumë mirë që në ligj është përcaktuar që dhe ministrit kanë në buxhetin e tyre 2-4% pikërisht për çështjen e zvogëlimit të riskut dhe ngritjes së sistemit të mbrojtjes civile. Pikërisht me rastin që kam që them mund të vazhdojë funksionojë ato nuk është investuar siç duhet në këtë drejtim. Okej, këto janë Guxholli. Këto janë probleme ndryshe dhe bashkitë kanë probleme në këtë drejtim. Mënyra si po trajtohet mua më duket pak si në leksion, sikur jam në me studentët. Ne duhet të flasim me njerëzit, të cilët janë në ujë, të cilët kanë psuar dëme, të cilët janë në gjendje të rëndë psikologjike. Për sa i përket përballimit nga ana financiare të këtyre situatave, kuptohet që gjendja është e mirë dhe kjo nuk është për faj të zotit Çako, po është për faj të filozofisë që qeveria aplikon dhe të strategjisë në lidhje me këtë drejtim. Është theksuar sidomos nga fatkeqësitë e këtyre dy viteve të fundit se sa minimaliste ka qenë qeveria në parashikimet për fonde për këto raste urgjencash, emergjencash civile dhe emergjencash të tjera, sepse duket po të marrësh lexosh buxhetin dhe sapo kemi lexuar buxhetin e vitit 2021, se sa para janë në këtë drejtim. Ky është një buxhet elektoral dhe vëmendjen prap nuk e ka këtu që të mendoj minimumi për një vit afatgjatë se ç'do të ndodhi nëse ne prap përballemi me fatkeqësi natyrore kur një e kemi Covidin midis nesh dhe po ti referohemi të dhënave të buxhetit, Ministrisë së Financave të Ministrisë së Mbrojtjes. Ministria e Financave këtë vit nuk ka vënë një shifër se sa janë si thua borxhet e drejtorisë tuaj zoti Çako në lidhje me borxhin që ju keni për këto kompensime sa po përmëndi dhe zoti Agron. Dhe nga që rezulton nga të dhënat e institucioneve tuaja, juve jeni në borgjë në këtë drejtim. Pra, fondit që ju janë dhënë nga ministria, janë më pak nga ato që juve ju duhen të përbaloni shpenzime tuaja dhe... Ishte edhe një ndër çështjet që unë doja ta pyesja zotin Çako e për të vajtur pikërisht dhe për ndihmuar dhe bisedën së bashku dhe argumentin tuaj e kemi grafikisht se sa është borxhi i trashëguar në vite. Sipas të dhënave të Ministrisë së Mbrojtjes, vlerësohet borxhi i trashëguar të emergjencave civile në 883 milion lek në 2019, ndërsa është rritur deri në 1.1 miliard lek në shtator të 2020-s. Po zonja Guxholli. Pra, siç duket edhe parat që janë vënë në dispozicion tani për momentin, nuk janë të mjaftueshme, po s'mjaftojnë borxhet që kemi, borxhi publik, deficiti buxhetor, na duhet edhe borxhi këtu tek emergjenca. Dhe kjo është një përqasje në përgjithësi e kësaj qeverisje ndaj këtij problemi. Dhe nëse qeveria do vërtet ta marrë seriozisht përballimin e fatkeqësive natyrore dhe minimizimin e efekteve të tyre, në vend që të llogariten dhe të paguhen para për llogaritjen e rrisjeve dhe kjo duhet bërë dhe është vërtet, është risi dhe është shumë e mirë, të shtoj buxhetet për të bërë ndërhyrjet dhe vetëm buxhetet e bashkive këto nuk mjaftojnë. Këtu duhen bërë ndërhyrje dhe nga ministrit përkatëse. Se nuk bie dakord me zonjën Guxholli. Ku do të shlyej këto borxhe zoti Çako? Se është gati sa buxheti i vitit. Sigurisht që ka borxhe. Sigurisht që ka borxhe. Domethënë akoma s'kemi shlyer kompensimet e fatkeqësive të kaluara. Ka një borxh mbartur ndër vite. Pasi agjencia ka qeverisja kaluar detyrimet, më do të thuash? Po, të lutem tani. Jo, agjencia mbart detyrimet e drejtorisë së përgjithshme të emergjencave civile, mbart detyrimet e të gjitha qeverive ndër vite, dhe kjo është një borxh që mund të trashëgohet apo mund të mbartet në çdo institucion. Dhe ne, jo në 8 vite nuk e keni shlyer dot, ë? Ne jemi duke i trajtuar që të gjitha detyrimet për kompensim në bazë të ligjit dhe jo më vonë se sa dhjetori i vitit 2020, në nivel kombëtar, kemi kompensuar për fatkeqësitë natyrore rreth 1.3 miliard lek. Dhe kjo është e dokumentuar në Ministrinë e Financave. Saç mund të them, të lutem, saç mund të them dhe mund të informoj këdo, se qeveria shqiptare ka alokuar në çdo rast dhe në çdo fatkeqësi me vendim Këshillit të Ministrave, siç ka qenë rasti i Korçës, apo siç ka qenë në rastin e tërmetit të 21 shtatorit, për mos të kaluar më pas ke tërmeti 26 nëntorit, për të cilin qeveria bëri shpalljen e fatkeqësisë natyrore dhe nxori një akt normativ numër 9 pikërisht ngriti dhe një institucion përkatës që po ndërton ndryshe si kur qeveritë e tjera po ndërton dhe po i ndërton të gjitha shtëpitë që mori përsipër të mbaj me bonus
të gjitha familjet e konsideruara në të pesë kategoritë, në të pesë kategoritë. Sot që po flasim nuk ke asnjë familje të patrajtuara. Tre janë të tre kategoritë janë. Njerëzit nuk ngopen me premtime, njerëzit duan nuk të shohin të realizuara. Fakti që keni borx, është fakt, lutem gjeni një familje të pavlerësuar lidhur me tërmetin e 26 shtatorit. Apo të Korçës, apo vetëm 21 shtatorit. Premtimet që do t'ju japim bot në 13 premtime sa. Kush ka mbetur pa kompensuar, zoti Çako? Edhe një herë pyetja. Kush ka mbetur pa kompensuar? Tha që deri në dhjetor të 2020-s janë kompensuar një pjesë e mirë. Tani ka fenomene dhe fatkeqësi të natyrore ndër vite, të cilat një pjesë e konsiderueshme e tyre ndonse është i klasifikuar si borx, kanë ende papajtueshmëri me detyrimin ligjor të dokumentacionit. Ka pasur probleme sepse reforma administrative që shndroi pushtetin vendor nga komunat në bashki, shpesh herë dokumentacioni për kac i këtyre fatkeqësive ka qenë formal dhe nuk ka qenë në përputhje me vendimin e Këshillit të Ministrave 329 i cili bënte kompensimin e vlerës për dëmet e pasur. Pra, le të themi, nuk ka qenë për mungesë fondesh apo për mungesë vullneti nga ana e qeverisë, sigurisht që sigurisht që fondet nuk mund të ketë një kompensim të menjëhershëm për fondet. Unë thash, vetëm në dhjetor të 2020-s kemi trajtuar 1030 familje. 1 miliard e 30 milion lekë. Dhe kjo është fakt. Në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, jo në një vend të caktuar dhe jo me emrat selektuar. Dakor. Ndërkaq grafikisht kemi evidentuar zonat me rrezikun më të lartë të përmbytjeve dhe zjarreve, dy fatkeqësitë më të shpeshta natyrore që godasin vendin tonë. E kemi grafikisht hartën. Me blu të erët janë zonat me rrezikshmëri më të lartë dhe që përfshin për përmbytjet zonën e Shkodrës dhe Shqipërinë e Mesme, ndërsa për zjarret kryesisht është rajoni jugor dhe veçanërisht qarku i Vlorës. Zoti Çako, a kemi ne skenar përgatitor apo plane kontingjence në rastet e fatkeqësive natyrore? Sigurisht ka një plan kombëtar të emergjencës civile, ashtu sikurse në ligj është parashikuar dhe strategjia kombëtare për zvogëlimin e rrezikut me të cilën jemi duke punuar, në bazë të ligjit do të duhet të miratohet këtë vit, ashtu sikurse është edhe vlerësimi kombëtar i rrezikut, i cili hartohet, ndërtohet edhe në nivel vendor dhe në nivel kombëtar. Dy nga fenomenet e fatkeqësive natyrore, të cilat përfshijnë vendin tonë, është pikërisht fatkeqësia e përmbytjeve dhe e zjarreve, ashtu sikurse është edhe ajo e tërmeteve, e bllokimit të rrugëve nga dëbora apo dhe rrëshqitjeve të dherave. Kështu që në këtë kuptim ka një plan kombëtar të emergjencave i cili po rivlerësohet, po rishikohet mbi bazën e dy dokumentave të rëndësishme që parashikon ligji, që thash vlerësimin e rrezikut dhe strategjinë kombëtare për zvogëlimin e rrezikut nga fatkeqësitë. Kjo është një detyrim i cili përfshin pothuajse që të gjithë pushtetin vendor, që të gjitha strukturat, institucionet dhe që të gjitha subjektet. Ne jemi duke punuar intensivisht pikërisht për këtë çështje, përsa kohë vetë fatkeqësia natyrore e përmbytjes zë vendin e parë ndaj të gjitha fatkeqësive, Ministria e Bujqësisë dhe të gjitha institucionet e tjera kanë investuar në ngritjen e digave, në përforcimin e tyre, ka projekte të cilët janë duke implementuar, ashtu sikurse ka projekte të në bashkëpunim me bashkimin me delegacionin e bashkimit evropian apo dhe me partnerë të tjerë që pikërisht fokusin kryesor e vënë në zvogëlimin e rrezikut por dhe në rritjen e kapaciteteve për përballimin e këtyre fatkeqësive. Jemi në bashkëpunim të ngushtë me vendet tona të rajonit, me Italinë, me Malinezi, me Greqinë, pikërisht për këto çështje dhe kemi projekte të përbashkëta. Zoti Haxhimali, si ka shkruar? Normali doja thoja, unë të duhen bërë dhe që janë bërë, dhe unë po të rritë të shpalos sa hidrocentrale u meremetuan, sa investime u bën për të rritur kapacitetet e tjerë e tjerë, por me gjitha të unë do të thoja që ka, do me thonë, sidomos të këpërmbytjet, këto zona janë në përmbytje prej dhjetra vitesh. Çfarë është bërë më mirë nga kjo qeverisja juaj për t'ju paraprirë këtyre përmbytjeve dhe për t'i nxjerrë këto zona nga përmbytje ose për gjetur një zgjidhje nga banorët? Kjo dy të ishte pyetja dhe përgjigja që duhet të merrnin sot ata që na dëgjojnë. Sigurisht që është bërë.
Sigurisht që është bërë shumë, përsa kohë të fash dhe njëherë, do të thonë jo vetëm rreziku potent, risku potent nuk ka qenë ai i niveleve të mëparshme, por edhe masat që janë marrë, edhe menaxhimi që është bërë, por edhe masat që janë aktualisht për të kaluar në fazën e rehabilitimit janë që të gjitha maksimale. Zoti Haxhimali, okay. Ne jemi në gatishmëri të plot për të rehabilituar zonën, për të ardhur në ndihmë banorëve, por edhe për të riaftësuar tokën për të bërë e shfrytëzueshme më njëherë mbas largimit të Zoti Haxhimali, se dokumentat strategjike dhe unë i kam parë siç i ka parë dhe drejtori, ka një përpiqje të koordinojnë strategjitë kombëtare rajonale dhe ato lokale, përpiqen të bëjnë një monitorim të situatës çdo 3 vjet në nivel kombëtar dhe çdo 2 vjet të bashkisë, për të cilën mendoj që drejtori, agjencia duhet shkojë të verifikojë bashkitë nëse e kanë bërë apo nuk e kanë bërë, për cilët unë në një farë mënyrë jam avokati bashkive, por kam shumë dyshime që edhe në nivel mbjekëqta teme dhe në nivel vendor dhe nuk ose po fajsoj askund, niveli i pasjes së planeve dhe i strategjive të detajuara me faturën buxhetore pas mungon. Pra, ajo që është më rëndësishme, insistoj dhe një herë me që jemi drejt të mbylljes dhe apeli shkon për publikun, por dhe për ju, për agjencinë, një nga më të fuqishme të krijuara kohët e fundit, që ta bëj agent publike, të bëj harta të vlerësimit të qartë, se sot nuk kemi problem porosit Google-in, porosit i dronë e përcakto shumë qartë faktin. Çështja është të investojmë në parandalim, sepse 1.1 miliard lekë që ju thatë përfshi edhe tërmetin dhe dëm shpërblim edhe kompensimet për tërmetin, po i përjashtoj. Por vetëm për përmbytjet mendoj, nëse do ishe investuar në sistemin e kanalizimeve dhe të kullimeve, do të ishin projektuar mirë këto investime, do të ishin monitoruar mirë dhe secilit mbante përgjegjësinë vet, mendoj që dëmet do të kishin më të ulta, pavarësisht se fatkeqësi natyrore nuk e përballojmë. Pra insistoj dhe investim në themel. Ke drejt zoti Agron, dhe unë nuk thash që ky kapitull është mbyllur, ky është një proces që kërkon përfshirjen e të gjithëve. Fatkeqësia natyrore nuk njeh as ngjyrë, as politik, as komsi dhe as gjuhë. Zyrtarë, një pyetje të fundit. Ekspozon, dëmton dhe vën në rrezik jetën e gjithkujt, ekonominë e gjithkujt. Domethënë ndaj dhe misioni jon kryesor është pikërisht ky: sigurimi i jetës, i shëndetit, i pasurisë, i mjedisit, i vlerave kulturore apo dhe i gjithë ekonomisë. Zoti Çako, një pyetje të fundit. Uji është ende i pranishëm, ju e thatë, në mbi 6000 hektarë, dhe ndoshta shpejt është flitet për një faturë dëmesh, por gjithsesi duke pasur parasysh sipërfaqen e tokës bujësore të përmbytur, duke pasur parasysh dëmet në banesa, duke pasur parasysh familjet që janë evakuuar, duke pasur parasysh le të themi objekte, bakti, të cilat janë dëmtuar nga përmbytjet e këtyre ditëve. A keni një vlerësim paraprak të dëmeve deri më tani? Vlerësimet janë operative, por gjithsesi ka një procedurë. Zoti Agron e di shumë mirë. Do duhet të kalojmë në fazën rehabilituese, të ngrihen komisionet e vlerësimit. Aktualisht jemi në momentin e komisioneve të konstatimit. Edhe komisionet e të konstatimit nuk janë gjendje të bëjnë vlerësim dëmeve dhe pasojave. Do të duhet patjetër që të kalojmë në atë fazë, që është fazë shumë e rëndësishme, të rehabilitimit për të përcaktuar realisht rast pas rasti dëmet, dhe janë pikërisht këta komisione që përcaktojnë pasojat e ardhura dhe plotësojnë dosjen për të trajtuar konform ligjit për kompensim. Zoti Çako, zoti Haxhimali, unë ju falenderoj që ishit pjesë që ishin pranishëm në këtë pjesë të parë të emisionit. Me zonjën Guxholli do të qëndrojmë në studio, ku do të na bashkohen të tjerë të ftuar për të diskutuar mbi sektorin energjetik, pasi rreshtjet dhe përmbytjet janë gjithashtu të lidhura me këtë sektor. Menjëherë pas një publiciteti të shkurtër. Rikthehemi të dashur miq në A2 Business. Rreshtjet dhe përmbytjet janë të lidhura me sektorin energjetik dhe me menaxhimin e kaskadës së Lumidrin. Do diskutojmë për këtë me zotin Ilir Bejtia, zëvendës ministër infrastrukturës e energjisë, dhe me zonjën Zana Guxholli. Mirëmbrëma zoti Bejtia, mirë se erdha. Mirëmbrëma. Përpara se të nisim bisedën së bashku, kam në lidhje me Skype zotin Benet Beci, drejtori i përgjithshëm i korporatës elektroenergjetike shqiptare. Mirëmbrëma zoti Beci. Faleminderit që jeni pjesë e A2 Business. Mirëmbrëma. Përmbytjet tashmë kanë nisur. Në çfarë nivelesh kanë qenë liçenet në kaskadën e Lumidrin përpara nisjes së rreshjeve? Përpara nisjes së rreshjeve, në datën 25 dhjetor,
Niveli tjerës ka qenë 272.28 metra, niveli komën 168.9 metra dhe niveli valdes 72.60 metra. A ka ndikuar shkarkimet që ju keni bërë gjatë këtyre ditëve në përmbytjet? Pas datës 25 kemi pas afërsisht 4 plota, të cilat kanë ndodhur në datat pra 26, datën 31, datën 8 deri 9 janar dhe 11 deri 12 janar. Kjo kanë qenë disa do të thoja rekorde historike në rreshtjet që janë mbarë ndaj këtij. Dhe konkretisht shifrat që rezultojnë në këtë kohë kanë qenë në rreth 4955 metra kub në sekond, rreshtjet në pikun më të lartë historik që kanë qenë. Ajo që do të thoja, ne kemi shkarkuar në periudhën e pikut më të lartë deri në 1100 metra kub në sekond në vaun e Dajç, kur është problem kryesor, i cili për nga të dhëna teknike është një vlerë normale, kryesisht midis 1100 deri 1300, por ne kemi shkarkuar 1100 metra kub në sekond në vaun e Dajç, e cila nuk ka asnjë impakt në zonën e Nënshkodrës. Në çfarë niveli është jemi aktualisht? Vazhdojnë shkarkimet si parashikohet? Ne kemi disa ditë që vazhdojmë shkarkimin vetëm me një vlerë minimale, që është 700 metra kub në sekond, përveç të prodhimit, që është 420 metra kub në sekond, që në total bërë rreth 1100-1150, dhe kjo vlerë që vazhdojnë tani është prej disa ditësh, dhe është një vlerë minimale që nuk ka asnjë impakt në vlera, ndërsa niveli sot i vaut të Dajës është rreth 72 metra në nivelin e caktuar, ku kemi lënë rreth 3 metra është rezerva që ne krijojmë në vaun e Dajës për të mos kemi rreziqe nga një tekalimi i nivelit të ujit. Këto ditë prodhimi i energjisë është rritur ndjeshëm, gati është dyfishuar me periudhën e para rreshjeve. Cila është strategjia që po ndiqni? Po shkonin gjithë për konsum vendas, siç ka ndodhur këto ditë, apo keni edhe skenar që do depozitoni në Kosovë në bazë të marrëveshjes që korporata elektroenergjetike shqiptare ka tashmë me korporatën energjetike atje KEK ndryshe? Ai që do të thoja, prej kohësh ne prodhojmë për prodhimin vendas dhe kemi plotësuar gjithë nevojën që ka OSHE-ja për bushen e konsumatorit fundor. Në gjithë të kohë, kemi dy ditë që po prodhojmë edhe për depozitim ose për tregun e paregulluar. Kemi shifra për këtë, sepse në finale përkthehet në një leverdi ekonomike. Po, ne prodhojmë sot 27.000 megavator, që është një vlerë konsiderueshme në ose pothuajse gjithë kapaciteti i kaskadës. Prodhojmë me 4 turbina në vaun e Dajës, prodhojmë me 4 turbina në Koman, për dhe me 2 deri në 4 turbina në hecin e tjerë. Paralelisht do vazhdoni depozitimet, në qoftë se niveli i prodhimit do tjetë në këto kuota. Në gjithë kohë, ne bëjmë ose depozitimin, ose dalim në treg pa regulluar. Zoj Beci, unë ju falenderoj që ishit pjesa e dy biznes më njëse e lidhje Skype. Falenderoj. Natën e mirë së bashku. Rikthehemi në studio. Zonja Guxholli, si u ta vlerësoni gjendjen e sektorit? Po, teknikisht gjendjen e sektorit nuk ka ndonjë diferencë vlerësimin që mund t'i bëj unë si eksperte e ish pozitës para 8 vjetëve me këtë që bëhet sot. Kështu që është një situatë jo e zakont që vjen për shkaqe natyrore të cilat nuk varen nga ne, por nga ana tjetër, duke qënë se këto janë fenomene natyrore që ndodhin përsëriten her pasere, qeverisjet janë për t'i parashikuar, për të llogaritur, si që tha dhe pak më parë, rreziqet dhe për t'i parandaluar ato. Situata nuk është vetëm situata e sotme, pra si po menaxhohet, unë nuk jam, si thua, teknike e mirëfillt që ti kuptoj këto diferencat në nivele të kaskadave dhe si po reagohet. Po gjithsesi, derisa nuk kanë arritur ato që quhen nivelet e rrezikut që do duhen shkarkime, do me thënë që situata është e mirë dhe kjo nuk ka të bëjë me menaxhimin, sa ka vajtur në përbasene, aq sa i ka dhënë, sa ka lëshuar natyra, perëndia. Nuk varet se qeveria e ndaloi apo se ndaloi apo ka bërë një gjë. Pra, për shkak të të thatësirës gjatë periudhës shkurt në tor 2020. Sa e keqe ishte për periudhën kur duhet blije energji dhe të kushtonte më shtrenjt. Si thua, është pjesa tjetër e medaljes, si tashi në këto momente, mirë që ishte ai kapacitet që përballoi këtë
për këtë prurje rreshje është kaq të madhe. Po kjo është një situatë emergjence që dhe ne jemi hasur me të dhe po një lloj nga kjo pikpamje qeveria është ngritur në këmbë dhe është munduar ta menaxhoj atë kohë siç ka qenë. Tash i kanë kaluar 8 vjet. Në këto 8 vjet çfarë të reje është çfarë reje është sjell? Po të shikosh, po t'i referohemi faktit, ka akoma zona të tëra të cilat vuajnë nga mungesa e energjisë. Dhe ke zona në Lezhë, si e ka emrin ai fshati, Torovica, i cili akoma këndon të njëjtën këngë. Rashi, ato shtyllat e rrëzuara në tokë, neve ngelin pa drita dhe njerëzit, po t'i digjosh në për intervista, thonë që mbesin pa drita nga 3-4 orë në ditë deri në 12 orë në ditë. Ata janë përsëri pra në nevojë të dëshpëruar për energji elektrike. Zoti Betja, cilat janë problemet që po konstatojnë në teren nisur edhe nga rasti të Rovicës që solli zonja Guxholli? Në shumicën e rasteve, këto ndërprerje vijnë për shkak të sigurisë, pra futet ujë në për kabina, dhe kabinat bien në mënyrë automatike, nuk është çështje se s'ka rrymë, energjinë ka, domthonë fidri, i njëjti fidri që furnizon Torovicën, furnizon dhe disa fshatra të tjerë. Duhet të vazhdohet me investime, pra kabinat të ngrihen mbi ujë, që të ketë mundësi që të mos ndodhi ky fenomen. Ka të tjerë raste, po ka qenë dramë fare në kohën tu i zonja Guxholli. Po, ka qenë bëshin fjalë 8 vjet më parë referohen. Atëre bëshin fjalë që rrishin gjithë dimrin, nisshin pishtar. Po ne gjetëm errësirë fare, zhdukëm errësirën. Dhe ju keni shtuar prodhimin e energjisë elektrike fal hidrocentraleve tona të vogla që sot sa përqind të energjisë ja prodhojnë dhe ju shpëtojnë. Ja u them me fakte. Rrishin me pishtar, me kandil. Nuk ju vinte derisa të vi dielli. Nano ne kur erdhëm në pushtet, po më një herë kur veshëm mangët dhe filluam të përmirësojmë situatën. Ju po më thoni që ka qenë atëherë më mirë? Ka qenë dramë. Po, sot, edhe ne bëm të pamundur, e nxorëm nga drama dhe morëm gjithë ato rezultatet. Na tregoni rezultatet tuaja. Ja ti sem. Në këtë vit kemi pasur në raste të ngjashme që të gjitha hidrovoret tek tukse ngjova pak zotrin Paramez, zotrin Çako. Po, na i tha dhe zoti Çako, nuk... vetëm hidrovoret janë suksesi juaj. Po, që një pjesë, pra, unë mora një fa. Dhe eqin ujin. Unë mora një fa. Po, sështë ta i suksesi qeverisi është turp të plasë. Po, po, nuk punonin fare, nuk kishin energji. Ne prisim që ti këte uj, që të mërshin energji. Tani janë prapë në uj, punojnë me fuqit plot, edhe nuk ju ikën energjia. Dhe përmbytjet keni prapë dhe fatkesin keni po një lloj të menaxhuar. Zonja Guxholli, para 3-4 netësh doli edhe në lajme, bashkë me Lulbashën, bashkë me zonën Ademi, munohesh t'i thoshte personit që s'ke energji, i thoshte kemi energji. Tani, po ata që thoshin s'kemi, se gjithë ata dëgjova. Po thoshte pra njëri, unë nga lajmet i kam këto, nga media. Ato ishin bashkë, se vetë nuk kanë qenë në teren. E kishin marrë zotnin Biles që thoshte që s'kemi. Po ishkreti ishte i ndershëm. Pa ndeshmi tjetër që thoshte s'kemi, po i kanë ardhur sot. Jemi akoma pa energji. Ta verifikojnë tani, ta verifikojnë tani direkt. Ka sot ndërprerje të energjisë elektrike në cilat zona, zoti Betja? Ka disa zona, në çdo qark ku ka pasur rreshje ndaj nga jugu në veri, ka zona që kanë hyrë dhe kanë dalë. Për shkak të sigurisë, po ja u them edhe një herë, jo sepse mungon energjia. Pra nuk ka dëmtime, le të themi, në rrjetin e shpërndarjes, nuk ka dëmtime në rrjetin e transmetimit, jo. Nuk pa ato shtylla në tokë te në Torovic në atë zonën që tregonin banorët. Po marrin energji këtë, po ju them. Marrin nga 2-3 drejtime, nuk i kemi pas pa, nuk i kemi pas me fundor që po u prish kjo që kam. Rrin me syt nga dielli. Marrin furnizim, investoj të rregulloj. Marrin furnizim nga 2-3 drejtime. Dhe për ne po ju them që ne kemi bërë të mundur furnizimin në ring, në unaz, në çdo zonë, që ata mos nga një burim, nga tjetëri të kenë energji. Fatkeqësi do të ndodhin, ka disa prej këtyre që duhet jenë totalisht evitueshme, ka disa të tjera që janë të pa evitueshme, të pa kontrollueshme. Atje ku ne kemi mundësi të ndërhyjmë atë që ka është evitueshme, ta evitojmë plotësisht, sot bëjmë fjalë për ndërprerje gjysmore, fillimi i stuhis, ose një orë, dy. Të gjithë kanë energji. Kemi zona që nuk kanë energji akoma, sot e kësaj dite, që mund të kenë edhe 2 javë dhe 3 javë pa energji, ku nuk mund të dërgosh energji për shkak se linjat kanë ngrirë, janë me akull, tela, gjitha, sa po ti e lëshon energjin, bie për shkak të pranis akullit në për tela. Po si ja bën Kanadaja këto vëndet që janë... Me generator. A, pra, ja bën me generator. Ja bën me generator. Ja bën me generator. Ja bën me generator.
Po se kam, bora pra, dhe i ftohti servisot. Në zonat të tila, të thella, ku zhvillohet dhe turizmi, jo pa tjetër burimi vetëm i energjisë është linja që sjellë rjeti i përbashkët. Po, generator, tha dhe banka botrore, rreth 28% e bizneseve, akoma përdorin dhe generatorin, në këtë në që quhet në Shqipëri. Enterprise Survey. Po ja u them zyrtarisht, po ja u them zyrtarisht që nëse e ka thënë banka botërore, është një gënjeshtër e madhe, nuk di sa ty them, sa një lok. E dim të gjithë. Një gënjeshtër shumë e madhe. Ka sa një kapo. Një gënjeshtër shumë e madhe. Çdo gjë që shkon sipas shifrave tuaja janë gënjeshtër. Nuk ka mundësi banka botërore të jap çdo deklaratash. Gjeni burimin ku e keni gjetur. Mund të jetë pranë Partisë Demokratike, po banka them, botërore është një gënjeshtër e madhe sa një lop që nuk mund të çifë dot gjikundi. Banka botërore ke PD-ja s'ka hap akoma. Mund të kenë generatorun dhe të përdorin për rastet të trajtuar si burim bankës botërore. Mund të kenë generatorun dhe të përdorin për rastet. Se ka thënë banka botërore, që është gënjeshtër e madhe. Nga ndërprerja e energjisë. Tashi gënjeshtër, ç'i themun bankës, boton survey, ne i lexojmë. Po është pra. Ajo gënjen që ka gënjeshtare, fondi monetar gënjeshtar, banka botërore gënjeshtare, BEI-a gënjeshtare me probleme. Dhe gjitha vërteta absolute që ndodhin te qeveria. Keni bënë një gabim në referencë kur lexoni, shikoni mirë se ç'duhet tjetër bankës botërore. I kam sy ta koma bankës botërore gënjen dhe banka botërore. I kam sy ta koma pis lexoj pasyza që të kanë gabim. Në rast të rikthimit, puna ime është të lexoj, kështu që keni shumë gabim. Në rast të rikthimit të reshjeve, burim jo zyrtar të gabuar. Zoti Betja, në rast të rikthimit të reshjeve, a keni gati një skenar për menaxhimin e gjithë sektorit? Patjetër. Ne kemi filluar përgatitjen. Në letër, po mi lexoj. Ne kemi filluar përgatitjen qysh para datës 20, kur nuk kishim absolutisht reshje dhe as situatë rënduar. Duke alokuar krejt forcat që neve kemi për operatorin e shpërndarjes, që të mos mungoj energjia, të ketë sa më pak ndërprerje, të përballohet çdo situatë papritur, pritet që mas datë 17 ne të kemi temperatura shumë të ulta, një acar i cili nuk është parë që nga viti 85. Jemi përgatitur ta përballojmë që njerëzit mos kenë ndërprerje energjie nga ky acar, i cili shkaktohet nga thyrja e shtyllave, thyrja e pemëve që bien mbi tela atje ku kalojnë mes pyllit. Si do ta bëni? Çfarë parashikon skenari në kushtet kur ju vetë thatë që aktualisht ne për shkak të acarit nuk çojmë dot energji elektrike në shumë zona në Jo në çdo vend. Jo në çdo vend. Ka linja të thash, furnizohet rinj. Ka linja të cilat nuk janë non-stop me tension. Duke qenë të tilla, është e vështirë teli të nxehet të shkrijë linjën. Atje ku teli është në punë nuk zë akull, sepse ka temperaturë. Çlirohet energji edhe termike kur kalon rryma. Skenari konkretisht, cilat zona kryesisht është parashikuar, si do ndërhyet, qofse mund kemi ndonjë detaj? Siç kemi ndërhyer deri tani, po them edhe një herë. Jemi të alokuar në terren në të gjitha pikat e vështira të rrjetit të shpërndarjes për të evituar çdo lloj avarie dhe çdo lloj mungese që vjen për shkak të një stuhie, të një bore, të një ngrice, të një peme që bie mbi linja. Çdo gjë e mundur është e parashikuar dhe njerëzit janë në terren, baza materiale është në terren. Shqyqysh Zotit kemi një operator shpërndarje i cili nuk është si para 38 vjetës, kur në para 8 vjetëve, e di Zoja Guxholli, 32 miliard lek të ardhura ka pas e gjithë OSHE-ja ose qezi atë. Po prandaj edhe u tentua të privatizojë. Jemi në gjendje me bazën materiale të krijuar edhe për arsye emergjence të ndërhyjm në çdo lloj niveli, në çdo lloj niveli tensioni dhe ta ofrojmë energjinë elektrike. Po ju them, ka pasur zona në Shqipërinë veri lindore dhe atë lindore të cilat kur bien te bora e parë, pra ndërprej energjia, nisin zjarrin, nëj pishtar, nëj kanin, dhe prisnin të dalin të gjithë me generator në përshpia. Kjo ka qenë, mund t'ju them emra, mund t'ju them emra. Po më dhe unë të them emra, në 2005-ën ishte Gjoric, ishim të gjithë me zonat e Shishtavicit, Kalas Dotës e tjera me radhë. Duke hyrë në zona më të thella, Zapoti, Zgjoze e tjera me radhë, të cilat bllokoheshin edhe në rrugë, edhe në ndim, edhe në energji elektrike. Mlidhshin mendjen. Çfarë premtuat në 2013-ën, zoti Betja? Çfarë ka ndryshu? Çfarë premtuat në 2013-ën, kur erdhi në pushtet? Jo, kemi premtuar këtë që kemi sot. Uljen e të VSH-s në sektorin e energjisë dhe buxhiste premtimi. Ma gjej këtë. Ma gjej këtë. Ministrin tuaj sot e gjeta. Me zë dhe me figurë. Ma gjej se si gjete burimin e bankës botërore, gjej edhe këtë. Po, puna është si puna ime. Është gënjeshtër. Po, tërë bota gënjeshtër.
bashkë gënjeshtër, shikoni burimin. Zona Guxholli, se jam nuk vishmini. Duket ka ko, ka ko që ju nuk jeni updateuar. Jo, jo, kjo nuk ka gjenë asë njërësë që neve të ulim të vëshën për energjinë elektrike, nuk është diskutuar asë njëherë. Ne kemi ullur vjedhjen, Zona Guxholli. Zona Guxholli, kemi ullur vjedhjen. Kemi ullur vjedhjen, Zona Guxholli. Vjedhje cila vinte me lejë e drejtorve të qeverisë që ki pas marë pjesë ti. Ajo qeveri i thoshtë e njerëzve. Ate ta sulmojmë në stacionin, se këshu qezi s'ka që nga bërë. 3.000 lek e 4.000 lek, kush pagun? Han dhe bredhin gjithë kriminelët rrugëve. Kush pagun? Kush pagun? Me burgosët njerëzit. Për lesë ke informacion fare. Nuk ke informacion fare. A i që vjetë energji nuk vjetë nga halli. A i që, zoj, a i që vjetë nga halli, a i që vjetë nga halli, a i që vjetë nga halli, vjetë miel, vjetë buk. A të që vjetë nga halli, a i që vjetë nga halli, po të them dhe njerë. A i industrialisti që vjetë nga halli, a i ke akoma në kryet vëndit burime alternative. Po çfarë burime ka? Zjar, tëndezi zjarin. Dovesh me organ. Tëndezi zjarin në mes të shtëpisë siç e gjetëm ne 2005. Po ashtu danezi. Ashtu si, ashtu si, ashtu si, po ta ngjojnë. So, po shikoj, njerëzit kanë energji na për shtëpi, o zoj. Ti lihet vjedhshi. Ti 40% në varfërinë. Ti lihet vjedhshi. Mfal. Ti me qeverinë tate, ti me qeverinë tate. I lihet vjedhshi. Zoj. Ti me qeverinë tate i lihet vjedhshi. Edhe i thonë mos paguni. Kjo ishte marveshje që kështë bëjë ti. Marveshje që kështë bëjë juve ishte pan-afrikane. Më kupton, marveshje pan-afrikane. Nuk ka problem mos e paguni energjinë se unë nuk dhe e uja. Kjo ka qenë. Formati ju i ky është. Formati ju i ky është. Zoj, ke energji i kështë pia? A ke energji se e pensioniste? Ke energji i kështë pia? Jësë jam pensioniste, zotni kam edhe 6 vjetë punë. Jam profesorin dhe ruar, punojnë në 2 universitete, në pension të dalështim pas 3 Une me raste. Ke, më thuj një ditë kur të është nërpre. Vetëm nëse se ke pagu. Kur të dalësh në pension pas 3 muaj, okay, kam të një gjynatë, nuk të të marë t'ja për shme jonë. Nusim e t'ja, ke pas halë se e paguje. Vetëm nëse se pagu, nuk do kesh drita. Dijove ti punëtori sa qeverisje, nëse nuk do e pagush, nuk do kesh drita. Nuk do kesh drita. Nëse nuk do e pagush, nuk do kesh drita. Nëse nuk do e pagush, nuk do kesh drita. Nëse nuk do e pagush, nuk do kesh drita. Ti dhe të gjitha ta që më në paguim, nuk do kesh drita. Faleminderit dhe ju dashur miq që na ndoqët. Na kemi bash. Pa punë për dy.